Zgjidhjet lokale do fokus të jenë fokusi i kryesisë së të Partisë Demokratike. Antari i kryesisë së Partisë Demokratike Gerti Bogdani ka treguar rëndësinë që do të kenë sekretariatet e rinj në Selim Blu, duke renditur edhe sfidat e opozitës ka diskutim zjedit lokale dhe pushteti lokal, përgatitja për to. Një risi është numri i lartë i sekretariatëve që të regon një parcializim shumë të madhë të punës, pra ka dhe diku ullje kompetensash për sekretariatet, por kjo të regon që sa më e parcializuar tjetë puna, aq me eficient, eficient është ajo, pra se cilje ka mundësin që mos të strabacohet dhe mos të përhapet në shumë drejtime, por të fokusohet tek këtë detyra që mërë, dhe në këtë ras, eficienca dhe efikasiteti janë më të mëlaje. Bogdani komentoj edhe deklaratën e sekretaris për të përntikurit politike, Jonila Godole, se partia demokratike duhet që të distancojt nga ishkruen Ministri Sali Berisha. Jemi në demokraci, Falë Partizë Demokratike, Shqipëria ka 30 vjetë që është në demokraci, që kërë me e komunizm, që se cili ka mendim në vetë të, të lirë, por jam në fund ditës që nuk është një qështë një sekretare, për po një antarit të shqilit komtarës që është e me madhe sa kaqë. E takon akonë këbjërësis për të vendosur? është parë, është duhet parë se si do të diskutoj, si do të amenagjoj lidrështivit partijës kë, këtë gjë, dhe më pas që se do vinë kërësia për po në grupë parlamentarë, është një qështje që është shumë të ejë se një antare e kërësis apo një antare e kështetit komtarë. Sa i takon zideve vendore, Gerti Bogdani u shprej i bindur se është gati që të kandidoj për bashkinë e tiranës. Unë kam të reguar që kur ka sfida për balë dhe si do sfida të vështira, sepse zjedet lokale në tërsin Shqipëri por në veçantin të Iran nuk, është një, nuk janë një sfide letë, por absolutisht që jo të pamundura, uh, sfidat kam uh, i kam bërë gjithmonë balë, i kam pranuar gjithmonë, kështë që në qofë është një mendim koherent uh, uh, i të gjithë dhe do kërkohet një gjithë tjilë, unë do të pa diskutim që nuk do i, uh, nuk do i bëja bishë për kundra zi do i bëja balë. Në ditët në vijim, pritet që të mblidhet kryesia e rejë partiz demokratike, ku do të diskutohet për prioritetet e opozites gjatë sezonit të ri politik.